Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Barack Obama dhe kancelaria gjermane Angela Merkel po paraqesin një front të bashkuar transatlantik përballë Rusisë, ndërsa sanksionet e importuara nga aleatët perëndimor nuk duket të kenë pasur ndikim tek qëndrimi i presidentit Vladimir Putin për Rusinë. Kancelaria Merkel takohet në shtëpinë e bardhë me presidentin Obama, ndërsa Europa përpiqet të balancojë një qëndrim të prerë ndaj Rusisë lidhur me Ukrainën pa dëmtuar interesat e saj ekonomike. Zyrtarë amerikan dhe gjerman thanë para takimit se pjesë e diskutimit pritet të jenë koordinimi me Shteteve të Bashkuara dhe Gjermanisë për ndëshkime akoma më të rënda, përfshirë sanksione ndaj sektorëve më të gjerë të ekonomisë ruse, nëse Moska provokon më tej tensione në Ukrainë, si për shembull duke dërguar trupa ushtarak në linjet të vendit. Me rendimin e krizës në Ukrainë, Merkel është ndoshta udhëheqësja europiane që ka folur më shpesh me Putin. Për këtë arsye, Shtetet e Bashkuara e shohin rolin e saj si kritik për të komunikuar me udhëheqësin Rusie dhe një protagonist kyç në përpjekjet për të parandaluar vende të tjera të Bashkimit Evropian të zbusin qëndrimin e tyre për sanksionet. Presidenti Obama dhe kancelaria Merkel pritet të japin një konferencë për shtyp pas takimit në shtëpinë e bardhë. Të paktën 19 persona kanë mbetur të vdekur dhe mbi 60 të tjerë janë plagosur si pasojë një shpërtimi të fuqishëm të një makine bombë në kryeqytetin nigerian Abuja gjatë ditës së njëjtë. Shpërtimi ka ndodhur në periferi të Nayan, pranë zonës ku disa ditë më parë vran 70 persona nga një sulm i ngjashëm. Dëshmitarët thanë se shpërtimi ndodhi pranë një pike kontrolli të policisë. Deri më tani asnjë grup terrorist nuk ka marrë përgjegjësim për sulmin. Agjencia e lajmeve CNN ka publikuar foto shokuese ku xhihadistët kanë kryqëzuar në Siri disa persona për të dërguar mesazhin që askush të mos guxojë të kundërshtojë rregullat e tyre. Fotot janë siguruar nga një dëshmitar i ndodhur në vendngjarje në Raqqa të Sirisë, ku grupi i xhihadistëve ka kryer 7 ekzekutime. Ngjarja ka ndodhur me 29 prill, por edhe pas 3 ditësh ata kanë qëndruar të varur, raporton kështu CNN. Përveç kryqëzimit të viktimave në fotot e siguruara, shfaqen edhe skenat e ekzekutimit. Antarët e këtij grupi të quajtur Shteti Islamik i Irakut dhe Sirisë kanë dashur të përcjellin mesazhin se ata kundërshtojnë rregullat e këtij grupi, kanë kundërshtuar Zotin dhe ata që janë armiqtë të grupit janë dhe armiqtë të Zotit, kështu që meritojnë dënimin më të fortë të mundshëm, është shprehur një asistent pedagog për studimet islamike. Sipas dëshmitarit, ndër të ekzekutuarit ka pasur dhe minoren, sipas tij viktimat më parë janë qelluar në kokë dhe më pas janë kryqëzuar. Një foto inqizuar përmes telefonit nga nxënësit e shkollës së mesme që gjendeshin anijen e mbytur në Korenë Jugore tregon pamjes se ata kanë qeshur dhe kanë bërë shaka rreth Titanicut pak para se anija të përmbyte. Videoja e publikua nga babai i 17 vjeçares Park Si-hyeon. Ai tha se me publikimin e videos dëshiron t'i tregoj botës se me çfarë janë përballur studentët përpara se anija të përmbyte. Një student sugjeron se videoja që po inqizoi do të ishte argëtuese po të publikohej më vonë në Facebook. Një tjetër student dëgjoi duke thënë: "A jam duke vdekur? Ne jemi duke përmbysur të gjithë. Unë do t'i lloj disa fjalë të mira para se të vdes", dëgohet këtë thënë një tjetër. Shumica nga 470 pasagerët në bordin e anijes që është përmbytur në Korenë Jugore ishin nxënës të një shkolle të mesme. Numri të vdekurve nga përmbytja e anijes deri më tani ka arritur një 226 dhe 76 persona ende konsiderohen të zhdukur. 200 persona kanë mbetur të plagosur nga përplasja e dy trenave gjatë së premte në kryeqytetin Seul. Autoritetet vendase raportojnë se asnjë nga personat e plagosur nuk ndodhet në gjendje kritike për jetën, ndërsa televizioni i Koreas Jugore ka raportuar se pas përplasjes një vagon ka dalë nga minaret, ndërsa udhëtarët kanë vazhduar të ecin në këmbë përgjatë e kurudhës për në stacionin më të afërt. Shumica e pasagerëve janë plagosur kur kanë kërcyer nga vagonet e trenave në rrugicat ndërmjet binarëve.